Pardia tha, nëse të ardhurat e vitit 2026 do të jenë të pranueshme për buxhetin e shtetit, do të ndahet bonus në vitin 2026. Për vetë shtesës, lere shtesën, shtesa tani është sistemike. Nëse? Me nëse unë eci shumë larg. Po citoj ministri. Ministri thotë, nëse të ardhurat janë si këtë vit, nuk përjashtoj këtë bonus. Unë duhet të jetë poshtë konceptin që ndarjet që vinë janë pjese... Duhet jemi një sekundë. Barë, duhet flasim me atë që ti. Pra, do në ta kuptoj unë, ju po thoni, ju të dy kolegët e mi ju po thoni, po su realizuan 100% investimet, te pron një diçka, kryohet suficiti, atëre do unë mundet këtë bonus. Ka një deklarim të kryeministrit që duhet, e keni dhe ju e keni thënë këtu. Kryeministri thotë, çdo e ardhur që te kalohet jashtë planifikimit, pra ti planifikon të kesh 100.000 lek, ke 110.000, 10.000 lek që i kalon për pensionet. Në çdo vit. Ky është deklarimi i kryeministrit. Mund të flasim pa. Ja ta shpjegojnë çike edhe këtë pensionet dhe pastaj fol. Nëse ne flasim që sot bonusi ndahet për 12 vitet që vijnë, nuk na del ky hesab kur flasim për 2027-ën, 2028-ën, 2029-ën, 2030-ën, sepse kemi shumë se bonus se sot. Pra, ne do të kemi këtë shtesë gjatë gjithë viteve deri në 2030-ën dhe pastaj do pyesim nëse qeveria i ka mundësitë financiare që të na japë edhe këtë bonusin e fund vitit, 150.000 lekë për ata që janë në 200.000 dhe 100.000 lekë për ata që janë në 900.000. Ky është bonusi. Përveç kësaj kemi dhe indeksimin e pensioneve që të gjithë harrojnë. Çdo tetor bëhet indeksimi i pensioneve. Si vetu edhe për pensionet e fshatit, edhe për qytetit. Po të më lejosh do të them dhe cila është ajo e drejta që thotë Enoja që sa veta përfitojnë pension me 18.000 lekë dhe sa përfitojnë pensionet e tjera se janë 6 kategori pensioneve. Atëherë, marim, shikoni si është çështja. Problemi është që flasim për investimet. Janë të durat, dy gjëra, përse kemi paqen fiskale do ndë... Po tani e hapet çështja e pensioneve. Së pari. Një pensionist në 2013 ishte 15 apo 20% më i pasur se një pensionist sot. Çka thot që blinde me pensionin që kishte, se kështu matën gjëra, tani mos flasim urit pensioni së urit pensioni. A indeksohet inflacioni? Janë rritur. A indeksohet inflacioni? Jo, po s'është indeksuar tani, po ta them unë. Nuk është indeksuar. U indeksuar tetore, no? Po s'është indeksuar pra. Jo pra, nuk është indeksuar sepse po flasim për 12 vitet e fundit. Në 12 vitet e fundit, pensionisti është 15-20%. Po të merrni rritjen mesatare të pensioneve, dhe të bëni kumulimin pra mbledhjen e inflacionit, do të shikoni që i mungojnë nga fuqia blerëse 15 deri 20% e para. E dyta, Instati ka një shport veçantë kur vjen puna që trajton indeksimin për pensionistët, e cila ka 2 vjet që nuk publikohet. Se maldrat, po, se kam gabim. E ta mbaroj. Tani unë jam antari Këshillit Kombëtar të Instatit. Po ri antar, dëgjoj se kam gabim. Çdo vit inflacioni i pensionistëve është i përveçëm, nuk është inflacioni që kemi ne qytetarë. Ka 2 vjet që se publikohet. Dhe rritja e pagave, rritja indeksimi me inflacionin bëhet me këtë pension. 4.500 lekë kanë marrë në tetor, ata që janë në qytet, dhe 2.500 kanë marrë dhe që janë në fshat. Me ndërprerje apo të bëjmë debat? Po jo, se me ndërprerje, unë s'po bëj debat, unë po them këtë që është e vërtet. Tani mos thoni që nuk është indeksuar. Është indeksuar. Fare nuk është indeksuar, po ta them se ka 2 vjet që nuk shpallet më nga Instati. Kjo sport, futu, kërkoje dhe nuk e gjen. Po sa të futem unë jam aty, si të futem? Dakor, mos u fut. Unë futem dhe nuk e gjej. Tani ma gjeti, pas emisionit. Do ta gjej, ta dërgoj pas emisionit ta apo. Çka po të them që i kemi një borxh kaq madhe pensionistëve, sa që është e pa mundur të diskutohet për këto shifra. Këto shifra janë kozmetik në krahasim me mjerimin ku janë. Kjo është arsye që ne do bëjmë amendimin ditën e njëjtë që kemi seancë plenare, kalon dhe buxheti paketa fiskale nën për nën, ne do bëjmë amendimin, do kërkojmë amendimin e projekt buxhetit, duke futur përsëri konceptin e minimumit etik. Është një koncept që e kemi thënë gjatë fushatës elektorale, minimumi etik për njeriu, për individin në Shqipëri nuk mund të jetë më pak se 200 euro. Është e retret këto janë para, është e retret për propozimi i PD-s, nuk miratohet asgjë. Smeratohet. Smeratohet se s'ka ndër mund ta miratojë njeri. Këto janë para që janë të domosdoshme për të ruajtur dinjitetin dhe njerëzit mos. Si shpërvoja në vendet fëmijë ka minimumi etik. Minimumi etik duhet një pjesë që nuk e kanë. Minimumi etik do të thotë kanë politika. Minimumi etik do të thotë në një vend si Shqipëria ku dhe çdo pak nuk mund të jetë poshtë minimumit etik. Ne kemi bërë 2 studime në Shqipëri, nga NGO dhe nga avokati i shtetit, i popullit, dhe nuk futet do të liq. Pse temu që s'futet në liq? Vjet Enoja me kolegët e vet bën 45 amendime të buxhetit. 45 amendime. Amendimi 1, amendimi 45. Asnjëri nga 45 amendimet nuk u mor nga konsiderat nga kuvendi. 0. Pra mbeti buxheti që ishte, buxheti 2025. Tani dhe si vjet, unë kam folur me eksponent që merren me ekonominë në PD,
Kam disa mendime që do t'i bëj, si që është mendime që sot Dr. Berisha e përmendi në mbledhjen e grupit deputetëve, që duhet patjetër të futet minimumi etik. Minimumi etik, as i qeveri deri më sot nuk e ka futur. Duhet e kishte futur Partia Demokratike këtu e 13 vjet, 15 vjet përpara. Nuk ka minimumi etik. Sepse nuk arrim dot. Po jo, s'është puna varfërie. Ajo që përmendi ju për çmimet ka të bëjë me inflacionin, ka të bëjë me rritjen e çmimeve. Sa gjëra duhet bënte PD-ja para 13 vitesh, po kjo nuk është çështje. Duhet ta bënte. Edhe pensionet duhet i kishte rritur. Po se bëri PD-ja para 13, si rriti pensionet PD-ja? Po duhet, jo, pensionet janë, shiko. PD-ja i ka rritur pensionet në mënyrë paga, pensione në mënyrë stratosferike 2005-2013. Rritje të tillë nuk e për të gjetur më. Po s'ka si mundësi Po si s'ka mundësi, po tani vazhdojmë. Shikoj në krahas inflacionit, shikoj sa rritur pensionet. Vazhdojmë të gjëja kur flasim, shiko, i dashur, kur flasim te projekt buxheti, themi kush është prioriteti tjetër që ka shoqëria shqiptare dhe si financohet në projekt buxhet. Prioriteti tjetër që ka shoqëria shqiptare sot, që është kërcënim thelbësor për gjithë ne që jetojmë këtu, është popullimi i vendit. Dhe pjesë e asaj që Bardhi thot me drejt, ne na mungojnë kontributorët në skem, sepse vendit po i ka ikur fuqia punëtore. 1 milion shqiptar kanë evolluar në 11 vitet e fundit. Në gjithë vendet ish komuniste. Jo, nuk është, jo.